بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa zidna ilman ya alim. O Allah, o Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që Ti na ke dhënë, Ti je i gjithë ditur dhe Ti je i urti. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na mëso atë që është e dobishëm për ne dhe na shtot diturinë ya rabbel alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka as-sawaba fi al-qawli wal-'amal. O Allah, o Zot, na njeh të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, dhe na njeh të kotën dhe na largo nga e kota. O Allah, o Zot i gjithësisë, bëje dijen që ne marrim dhe japim ndërmjetësim për ne ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria as pasardhësit, vetëm se kush i vjen Allahut me zemër të pastër, me zemër të shëndosh. Atëherë do shohim pyetjet të cilat kanë ardhur për sot. Më ka kaptur një panik, një frikë, një angth. Më merr një shtëngim koke i pakuptueshëm në çdo moment të ditës, nga një herë gati, jam edhe për të lënë namazin për gjysmë. Kjo nuk është çdo ditë dhe nuk është se kam ndonjë hall për halleve të kësaj bote. Çështjet e angthit dhe të depresionit mund të jenë që kanë të bëjnë me, si më thënë, me zhvillimet jo normale që kanë të bëjnë me çështjen psiqike të njeriu. Kështu që është mirë që njeriu në raste të tilla dhe në situata të tilla, pse e merr një konsulencë me një mjek specialist për të parë se ç'është problemi, dhe nuk bie ndesh në fen tonë që një musliman të konsultohet edhe me një mjek specialist i cili është i kësaj fushë. Nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht që muslimani të konsultohet dhe të shohë. Mos qëndron dhe mos është mbas këtij shqetësimi, mbas këtij ankthi, diçka që ka të bëjë me mjekësinë, diçka që ka të bëjë me shëndetin, apo jo. Nëse kjo nuk është, atëherë unë mendoj që njeriu kur nuk ka fort angazhime në jetë, i ndodhin këto lloj problemesh. Kur nuk ka fort angazhime në jetë. Për shembull, unë jap gjithmonë shembull me një bari. Një bari që ka 200 dele përpara, a ka stres? A ka ankth? Ka pse të ketë. Është natyrë, harxhon energji shumë dhe ka me çfarë të merret, ka një angazhim. Njëri që ka një detyrë të madhe mbi supet e tij, s'ka kohë të ketë stres dhe ankth. Pse se ka ngarkesë të caktuar dhe ka ku të harxojë energjitë e tij. Problemi më i madh i ankthit dhe i stresit është tek ata njerëz që nuk kanë me çfarë të merren, kanë kohë të lirë, kanë energji me tonelat dhe ngatrohen me veten e vet. Energjitë përplasen njëra tjetrën. Kështu që gjëja e parë është që njeriu duhet të angazhohet me diçka në jetë. Do duhet të vejë një detyrë dhe një mision vetes tij në jetë, të angazhohet me diçka, të ngarkohet me diçka, të marrë disa përgjegjësi përsipër. Pra kontrolli, le të themi mjekësor dhe kontrolli fizik, angazhimi i njeriu me punë në jetë. Le të vim pastaj tek ajo që neve na intereson dhe që është pjesa më e rëndësishme, që është besimi. Përse duhet lindi tek njeriu ankthi? Përse duhet lindi tek njeriu stresi, depresioni? Përse? A besojmë ne se çdo gjë është në dorë të Zotit? A është ky besim apo nuk është ky besim? Kaq është historia. Nëse ne besojmë se çdo gjë është në dorë të Zotit, dhe çdo gjë e ka Zoti në dorë, atëherë nuk ka vend në jetën tonë për pas as stres, as depresion, as ankth. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Besimtarët e vërtet i mbështeten Allahut. Dorzoja Zotit, çfarë halli të kesh, çfarë sikleti të kesh, çfarë shqetësimi të kesh. Leja Zotit, dorzoja Zotit. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Nëse Zoti do të zgjidhë diçka, mjafton që ti thotë bëu dhe bëhet. Allahu e din ankthin tënd, Allahu e din shtrëngimin tënd, Allahu e din shqetësimin tënd, Allahu e din situatën e vështirë që ti po përjeton. E din apo nuk e din? E din. Pse po të lën me vujt? Pyet veten tate, se ku e ke problemin. Mund të jetë se ai do të edukoj për një gjë që ti si e edukuar akoma, mund të jetë për shkak gjinofeve dhe ai po ta jep azabin dhe dënimin në këtë botë në mënyrë që të ruaj nga dënimi i botës tjetër, ose mund të jetë si pasojë se Allahu xhelle xhelaluhu dëshiron që të ngrej gradët, se ndoshta ti me punë dhe me vepra, me ibadete nuk je aty ku duhet. E Zoti i Madh hedh ty sprova të tilla në mënyrë që ti të ngrihesh. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ndoshta ju diçka e urreni, po është në të mirën tuaj, ndoshta ju diçka e doni, po është në dëmin tuaj. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zoti e di, ju nuk e dini. A ka hall më të madh njeriu në jetë? Pyetje, shumë e thjeshtë. A ka hall më të madh njeriu në jetë se sa me humb fëmin? Unë mendoj se nuk ka hall më të madh për një prind, flasim për hallet e kësaj bote, nuk po flasim për hallet e imanit dhe të besimit. Nuk ka hall më të madh se sa për një prind se sa të humbë fëmin e tij. E Allahu xhalla xhalla na ka treguar shembullin njeriu në Kur'an që ka humb fëmin e tij. Tha Zoti inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Mërzitjen, pikëllimin, ankesat, shqetësimin tim ja them Allahut. Hallet e mia ja qaj Zotit tim. Nëse kam bisiklet dhe i hall, leja Zotit në dorë. Lidhu fort me Allahun xhel xelalu. Nëse do të lidhesh fort me Allahun, nuk do të ketë vend në jetën tënde për stres, për ankth, për shtrëngim, siç thot pyetësi. Bëja duan e bukur që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thuaj me shpirt, Allahu Rabbi, la ushriku bihi shay'a. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e bën këtë dua, Allahu do t'i largojë çdo vështirësi, çdo siklet, çdo hall. A e beson këtë fjalë? Po, thuaj me besim. Se thënia e saj vazhdimisht ka për ta larguar, thuaj me besim. Mos e thuaj, hajt po e them se ndoshta më largohet. Jo, thuaj me besim. Ose atë hadithin tjetër ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na tregon la ilaha illa Allahu al-azim, la ilaha illa Allahu al-halim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Kush e bën këtë dua thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhel xelalu ka për të larguar çdo hall, çdo siklet, çdo vështirësi. Boje. Këna el-Fatihan, çdo thot el-Fatiha, e kemi në herë fjalën el-Fatiha. El-Fatiha do thot çelja, hapja. Ti ke siklet dhe jetë ku mbyll për mrena, po myt veten me mendime që luftojnë njëra tjetrën, me energji që luftojnë njëra tjetrën. Lexo el-Fatiha. Sa herë ta lexoj? Një orë pa pushim. Ditë për ditë. Sa herë të vinë këto mendime, merr abdes, fal 2 rekat namaz. Merru me sport, merru me punë, s'do të ketë më vend inshallah taala për të pas as stres, as siklet, as hall, as problem. E katërta zgjidhje është kush është sebepi i kësaj gjëje? Prit sebepin. Kush është sebepi? Kam ankth tha se me nëse do të vdes nga momenti në moment, shumë mirë. Atë ky është sebepi që tek ti po shkakton ankthin dhe sikletin dhe problemin. Shumë mirë, u gjet sebepi. Shkaku. Si ta presim? Tani ankthi jot dhe meraku jot se vdiqja tani apo vdiqja pastaj, e largon gjë vdekjen? Jo. E afron gjë? Jo. Kush e ka në dorë realisht? Meraku jot vdekjen tënde apo e ka në dorë Zoti i Madh? Jo, e ka në dorë Zoti i Madh atëherë. Pse? Ky merak që ti ke se mos vdes tani apo pastaj, më erdhi tani apo pastaj, do të vinë një smundje që për asaj smundje do të diun sa pyetje më kanë ardhur kështu. Pyetja shumë e thjeshtë, ky meraku jo të zgjidh problem apo jo? Jo, nuk zgjidh problem. Atëherë, jo vetëm që nuk zgjidh problem, por ky meraku jo vetëm se e shton problemin edhe më shumë.
atëherë priti sebepin, pra ipi përgjigje asaj gjëje që ty të çon në mendim, në angth, në siklet, në stres e kështu me radhë. Ipi përgjigjen. Ose ipi përgjigjen shkencërisht, duke u vizitu, ose duke u lidh fort me Zotin dhe me lutje dhe me duat që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose duke shtu adhurimin dhe dozat e adhurimit, ose duke i dhënë përgjigje shkaqeve, duke zbulu shkaqet përse lind kjo lloj ndjesie dhe duke i dhënë përgjigjen e duhur. Nëse nuk ke mundësi të japësh përgjigjen, zbato fjalën e Zotit, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Pyetni të diturit nëse nuk dini. Me të vërtetë mund të jetë diçka që ty të bren, mund të shqetësoj, pyet. Cila është përgjigjja për këtë gjë? Dhe do të gjesh përgjigje inshallah taala, me shpresën e Zotit. Pra nëse janë këto 4 gjëra, me shpresën e Zotit më nuk ka pse të ketë tek muslimani. Ankth dhe stres e kështu me radhë. Është e vërtetë që muslimani mund të pikëllohet. Është e vërtetë që muslimani në një moment caktuar vuan shpirtërisht. Një situatë, një rrethan, mund të kalojë stres për një kohë për shkak të një problemi që ka merak se mos ndodhi ajo gjë, është normale. Dhe askund nuk thuhet në librat e Islamit që një besimtar është qelibar për sa i përket shqetësimeve. S'është e vërtetë. Sepse pejgamberi sa më thotë ma asabe min muslimin min hammin wala ghammin hatta shawkata yushaquha ila maha Allahu anhu al-khataya aw rufi'at lahu ad-darajat. Sa herë që besimtari kalon në një gjendje brenges, shqetësim shpirtënor, stresi, pa nuk është e mohuar një gjë e tillë. Po problemi është kur bëhet smundje. Problemi është kur njeriu e kupton që ka kaluar në fiksim. Problemi është kur njeriu i bëhet kjo gjë fobi. Vdiqja tani, vdiqja pastaj. Ky është problem pastaj, ky duhet të çuhet doktorri. Dhe ka pas shumë raste që unë vlezdi kom orientu tek ilaçet, tek doktori. Se mund të jetë problem nervor, mund të jetë problem në sistemin qendror. Janë disa gjëra që rikoperohen me ilaçe, rikoperohen me doktor. Është njësoj si kur me thonë dikush kam thy dorën, çfarë ti kënoj dorës thyme. Dorës thyme kënoj alqiun 3 javë. Ky është ilaçi për dorën e thyme. Ti mund të kesh problem në sistem. Ka diçka aty që është kaput në tel, më thoi zëmi fjalë apo. Se kjo ka nevojë për të rikoperuar, për të ngjit telat, për të rregulluar, më mor ilaçe. S'ka asnjë problemi fetarisht. Që një besimtar i mirë me 5 vakte të mori dhe ilaçe. Të mori ilaçe, çfarë problemi ka? Jo se unë kam gjun një hosh tha që s'nob kur që një besimtar i vërtet ketë stres apo kush tha? Çfarë lidhje ka? Mund ta ketë përbesimi dobët. Mund të jetë një sprovë për Allahut. Ndoshta Zoti më do më eduku për diçka që ky akoma nuk ka arritur aty ku do Zoti për të. Ne nuk i dim urtësitë e Zotit. Se dikush më tha sot, a di si është puna, tha, në këtë gjendje tha, bo koqi po vuj si s'po marri përgjigje. Thash ndoshta nuk e arrit akoma aty ku do Zoti prej teje. Akoma se ke kuptuar çfarë do Zoti prej teje. Ne nuk i dim sekretet e Zotit, ne nuk i dim urtësitë e Zotit. Kështu që padyshim një besim i mirë, një besim i shëndetshëm, një besim i shëndosh është prej ilaçeve më të mira, po ky ilaç që është ilaçi më i mirë dhe kurimi më i mirë nuk përjashton edhe ilaçet e tjera. Siç mund të jetë në një rast caktuar ilaçi me doktor, siç mund të jetë në një rast caktuar angazhimi me diçka në jetë, siç mund të jetë në një moment caktuar shfryrja e energjive duke bërë aktivitete sportive, duke bërë punë vullnetare etj. Për këtë arsye po ta shohësh në Islam mënyra se si orientohet njeriu, s'ka asnjëherë pushim dhe qetësi. Në mënyrë që njeriu energjitë që ka të ketë ku ti shfryj, edhe ti kthehen këto lodhje dhe këto harxhim energjish, ti kthehen në sevap dhe në shpërblim në botën tjetër. Sepse jeta e njeriu është, si më thon, energji të caktuara që janë në dispozicion për të shfrytzuar. Ose do të shfrytëzoj për mirë këto energji edhe çon sevapet dhe shpërblimin në ahiret që e presin kur takoj Allahun, ose do të harxhoj këto energji kot edhe bosh dhe në fund fare del nga kjo botë për shumë pak.
E ndoshta Zoti ndonjëri prej nesh i don të mirën dhe nuk do që të dali kaq bosh nga jeta e kësaj bote dhe i hedh prova të tilla. Gjithmonë çohen mend fjalën e Zotit, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zoti e di, ju nuk e dini. Ndoshta nuk e kap dot se ku qëndron sekreti i këtij muhabeti, po duhet besosh se Zoti të do të mirën. Zoti të do të mirën, se ka më të këqij se sa ti mbi sipërfaqen e tokës që Zoti po i lën me jetu. Dhe ka më të mirë se ti mbi sipërfaqen e tokës, shumë më sprovuar se sa ti. Ti mendon se bota dhe universi rrotullohet rreth teje? Jo, më zotni. Ti në këtë botë je një grim shumë e vogël. Kështu që duhet një vetëdijsim tek kjo lloj kategorie njerëzish, të kuptojnë se janë me mision të caktuar, të kuptojnë se Zoti ju ka lënë në dispozicion energji të caktuara, o do t'i shfrytëzojnë për mirë, e nëse nuk i shfrytëzojnë për mirë, Zoti do t'u japi në një formë tjetër, në të mirën e tyre, që të nxjerrin pa këto energji pozitive dhe të mira që t'i shfrytëzojnë duke bërë vepra të mira në mënyrë që mos dalin duar bosh edhe duar thatë ditën kur takojmë Allahun xhelaluhu. E bukur kjo pyetje, mashallah. Sa u bë tani, domethënë, u bë është 25 vjet që merrem me çështje hoxhulliku, e kjo pyetje s'ka ardhur ndonjëherë. Si duhet veprojmë thot me sendet e gjetura në det? Mashallah. Nëse është diçka me vlerë shumë, atëherë kjo gjë duhet njoftuar për të, ashtu siç ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që thotë kush e gjen diçka, një vit duhet njoftojë në vendin ku e ka gjetur atë gjë. Nëse është diçka me vlerë. Tani kush quhet gjë me vlerë? Kanë thënë gjë me vlerë quhet ajo që quhet me vlerë në traditën e popullit ku jeton personi. Për shembull, ta japim me ifade, me shembull. Nëse dikush në Shqipëri humb 5000 lekë, edhe nuk e di ku i ka humbë ke rruga Kavajës, në fillim, mes apo në fund. Edhe ky tani ka shkuar në Selit. Në Shqipëni, çfarë ndodh me një që i ka humbur 5000 lekë? Kthehet mbrapsht për ta kërkuar? Kjo quhet me vlerë apo jo me vlerë? Vallahi për i 5000 lekë kthehet njëri mbrapsht. A më qoftë se ishte i 50000 lekë? Ti bie rrugës, mund të ketë atje, mund të ketë ke filan dyqan, kur kam qenë të bokur, kur qit ku letën filan vend, po, do thonë se është diçka që ka vlerë. Edhe puna e këtij bizulikut që ka gjetë, nëse është ari, është diçka me vlerë. Aty ku e ka gjetë duhet njoftoj një vit. Do të thosh dikush vjen brek detit, s'ka problem. Ngul një shkop aty, edhe bëj një njoftim. Thuash të gjetur diçka që ka vlerë, kush është i interesuar, le të kontaktojë në filan numër të celularit, se s'është kusht të rish aty mbrek detit një vit. Edhe ky njoftimi. Nëse ti shkon mas javë dhe shef që e ka lut kush ose në një pemë ose diku aty afër, nuk është kusht mua aty. Është fshi, është heq, atëherë e heq e vendos të riun. Një vit. Mas një viti bëhet halal. Mas një viti bëhet halal. Kjo funksionon për çdo vend botës përveç Mekës dhe Medinës. Kush e gjen diçka me vlerë në Mekë ose në Medinë, obligohet që gjithë jetën të bëjë njoftim për të. Për të arsye kanë thonë, nëse gjen gjë në Mekë në Medinë, mos e luaj, se duhet gjithë jetën me lënë njëri me pagujt, që thotë këtu është gjë gjë me vlerë, kush e ka humbë, ta kërkoj tek filani. Kështu që kjo është përgjigja dhe Allahu e din më së miri. Thotë, çfarë nuk kuptohet me sa kohë kemi? Thotë, çfarë nuk kuptohet me ajetin e Kuranit walillahi al-mashriqu wal-maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Cili është qëllimi apo kuptimi i ajetit? Allahut i takon lindja edhe perëndimi. Nga do që të drejtoheni dhe çfarëdo që të bëni, atje do të gjeni fytyrën e Allahut, pra atje do të gjeni Allahun xhelalu. Kuptimi i cili është
Kuptimi i ajetit, po të lexosh diçka më përpara dhe diçka më mbrapa, do të kuptosh se ajeti bën fjalë se njeriu nëse i bën punët për hir të Zotit, Allahu xhallahu do t'ia pranojë. Pavarësisht se si mund të jetë drejtimi dhe orientimi i njeriu. Dhe ajeti ka zbrit pikërisht tek xhuzi i parë, kur mbaron, fillon xhuzi i dytë, faqja e parë dhe faqja e dytë e xhuzit të dytë të Kuranit. Këtu Zoti flet për drejtimin nga kibla. Zoti këtu flet për drejtimin nga kibla. Dhe drejtimi nga kibla, pra të drejtohesh nga Qabja kur je duke fal namaz, është shart. Shart do të thotë kusht. Pra duhet realizuar patjetër që të quhet namazi. Pra nuk mund të quhet namazi nëse nuk plotësohen 6 kushtet e para hyrjes në namaz. Hajde, kush më rreshton 6 kushtet? Cilat janë 6 kushtet e para hyrjes në namaz? 1 e thash unë, drejtimi nga kibla. 2 pastërtia. 3 koha. 4 tjetë dhe vendi i pastër dhe rrobat e pastra dhe i pastru nga papastërtit. Po, 5 niyeti. 6 niyeti pra koshienca se çfarë bën? Po urdhra? Së shkusht. Urdhra? E tham po je çik larg. Kush? Oh. Ta hangsha zemrën, ta hangsha. Se kafe të vaqë lejohet. Kushti i 6 o burr? Bravo, mashallah. Mbulimi i trupit, pjesa e turpshme. Avreti për burrat, aq sa duhet, dhe për gratë aq sa duhet. Tjetër? Tjeti logjikshëm. Tjetë me mend. Tamam. Po tjetër? E tham, kohën e përmendëm, apo jo? E përmendëm kohën. Bismillah. Është një shumë i rëndësishëm, o vëllezër. Tjetë musliman. Tjetë musliman. Po, i fundit? Urdhra? E tham që shëllim. E tham. Të qëndroj në këmbë. Se nëse falet ul, pa pas arsye, si quhet? Në farz duhet rinë këmbë. Drejtimi nga kibla, që mos dalim nga pyetja, kanë zbrit për të në Kur'an afërsisht një faqe e gjysmë. E Zoti Imam, kur foli për drejtimin nga kibla, tha: "Fawallu wujuhakum shatrah", drejtohuni nga ana e Qabes. Kthehuni kur të falni namaz nga ana e Qabes. Dhe nuk tha nga kubi i Qabes ose në katrorin e Qabes. Për këtë arsye edhe ajetin më mbrapa dhe tha: "Walillahi al-mashriqu wal-maghribu fa inma tuwallu fa thamma wajhu Allah." E Zotit është lindja dhe perëndimi, nga ato që drejtohesh, Allahu ta pranon. Pra nuk është kusht që kur ti bësh gjithë veprat e mia, patjetër duhet drejtohesh nga Qabja. Duhet drejtohesh nga Qabja vetëm kur fal namaz. Një traditë e kasabëve ka qenë që kur theshin ai kurban e drejtoheshin nga Qabja, s'ka lidhje. Të drejtohet kurbani nga Qabja. S'ka argument që duhet drejtu nga Qabja kur theret. Ose kur bën një punë tjetër, nuk është kush drejtohesh nga Qabja. Nga Qabja drejtohesh vetëm kur je në namaz. Dhe se Zoti i Madh jep një sinjal që shef shumë zemrën e robit përpara se të shohë shumë formalitete.
Zoti madh shef zemrën e robit përpara se të shohë formalitetet si bën njeriu punën. Kështu që mund ta gjesh një që mund të jetë në fillimet e Islamit ti, ndoshta s'din asgjë me lexu nga Kurani ose arabisht, sa ka filluar namazin, mund të jetë namazi i tij shkon tek Allahu xhel xelalu dhe i çon 7 qiejt, dhe mund të jetë dikush që ka 23 vjet që fal namaz dhe namazi i tij nuk i kalon vesht e tij. Domethënë as mbi kokë nuk i del. Deri ke vesht i shkon edhe i bjer poshtë. Pas e lloj vlere. Pse? Se ky i pari kur është duke u falë është duke ndjer Allahun xhel xelalu. E ndjen se po komunikon me Zotin. Nëse ky i dyti e lexon si vjersh, as e ndjen asgjë. S'ka dyshim që ky është më i mirë se sa ky tjetri. Tek Allahu xhel xelalu në këtë namaz, nuk po flas në përgjithësi, po për këtë namaz që po falet, ky është më i mirë se sa ky. Se puna është sa e ndjen, puna është sa e kupton ti se çfarë je duke bërë në atë moment kur je duke bërë adhurim. Se në momentin që kthehet në rit veprues, robotik, mekanik, s'ka se lloj vlere më. Allahu na ruaj. E Zoti më sikur po thot, o robët e mi, ju bëni vepra të mira, në jetë të jetë i pastër, se për gjërat e tjera i din Zoti shumë mirë. Dhe nuk ka pse njeriu të krijojë debate, të krijojë probleme për shumë gjëra që ka shumë hapësirë. Dhe ka vend për të gjithë. Dhe nuk ka pse njerëzit të kapen për gjëra të cilat ka hapësirë për të pas interpretim ndryshe, mendim ndryshe, koment ndryshe, dikush ecën me i fetva, dikush ecën me i fetva, dikush ecën me i medheb, dikush ecën me i medheb, s'ka problem. E Allahut është gjithçka, edhe këto mendime që ka leju Zoti që të jenë brenda Islamit, i ka leju kush? Vetë Zoti i ka leju. Po donte Zoti mos zbriste një ajet kuranor se ku duhen vot duart, edhe ishte mbyll debati i duarve prej sa shekujsh, prej 15 shekujsh. Luhet gishti apo nuk luhet gishti, kishte zbrit një ajet dhe ishte mbyll ky debat. Fërkohet me çfarë apo jo, ishte mbyll ky debat, po ishte po Zoti më i kalon vetë gjona të tilla, sepse thotë walillahi al-mashriq wal-maghrib fa inma tuwallu fa thamma wajhullah. E Zotit është lindja dhe perëndimi, pra e Zotit është gjithçka. Nga do që të shkosh, si do që të shkosh, ku do që të kapësh, Allah e pranon. Nuk ka vend as për të akuzuar, nuk ka vend as për të ignoruar, nuk ka. Unë për shembull thotë, ai vëllai më bind që nuk jepet mes mbi çarape. Allah tash problem. Çfarë problemi ka? Unë thotë do t'i laj komet sa të jem gjallë, nuk jap kurrë mes mbi çarape. Shumë alhamdulillah. Dikush thotë unë do t'i jap se s'ka problem. E Allahut është gjithçka. Edhe kjo gjë është e Allahut. E rëndësishme në njëti kush është? Ti pse po e bën? Unë jam i bind që lejohet, halal të qoftë. Unë jam i bind që s'lejohet, halal të qoftë. S'ka problem. Ai i bind. Këtë shef Zoti i Madh. Bindjen tek zemra jote. Dhe kjo është një përgjigje gjithashtu për ata njerëz, këta jetet e kiblës që thonë patjetër njeriu do t'i bi qabes në kub kur fal namaz. Zoti thotë drejtoni nga ana e qabes. Drejtoni nga qabja, pra nga ana e qabës, dhe nuk ka thënë drejtoni fiks në qabe, gjë që ka lënë një lloj tolerance për njerëzit. Dakor, sot jetojmë në një kohë kur njerëzit kanë mundësi ta gjejnë qaben ku është. Dhe dietarët kanë rënë dakord gjithë që nëse njeriu ka mundësi ta gjejë qaben fiks, le ta gjejë fiks, nuk ka problem. Ama nëse njeriu nuk ka mundësi ta gjejë fiks dhe e gjen me hamendsim, shumë në rregull është ky njeri. Është në rregull, s'ka asnjë problemi fetarisht. Pse? Sahabët radhiyallahu ta'ala anhum, në Yemen si e gjeshin qaben, në Siri si e gjeshin qaben, në Jordani si e gjeshin qaben. Sahabët që kanë shiruar Azerbajxhanin, si e kanë gjetë drejtimin e qabes? Ebu Ejub el-Ansariu, i cili e ka varrin e tij në muret e Konstantinopolis, si e ka gjetë këtu qaben? I bitën kokë apo lindja perëndimi veriu jugu falte në këtë drejtim dhe mbaroi historinë. Për këtë arsye ka thënë Sheikhul Islam te mi Zoti mëshiroft, kush mendon se kur të falet namazi duhet patjetër me qenë një vizë nga personi deri në Qabe, ky njeri thotë ka kundërshtuar Kur'anin, Ibn Taymija, ka kundërshtuar Sunetin,
ka kundërshtuar ixhma'in e sahabeve dhe ky njeri quhet bidatçi. Subhanallah, e njëjta gjë që ata deshën të na godasin neve dhe na thanë me që ju në xhamin tuaj nuk keni të drejtuar nga kibla, me kuptimin që se keni ra qabës në kokë, jeni bidatçi. Ibn Taymija para 8 shekujsh ka thonë, ai njeri që pretendon se patjetër duhet bë kjo punë, ka kundërshtuar thot Kur'anin, se Kur'ani s'e ka thonë. Ka kundërshtuar Sunetin, tha në pejgamberi i Zotit, si ta gjejmë kiblën në Medinë, tha mes lindjes dhe perëndimit. Mes lindjes dhe perëndimit. Fjala mes lindjes dhe perëndimit në gjuhën gjeografike, në gradët gjeografike sa është 180 gradë. Kurse ti vën dyshim namazin e muslimanëve ke xhamia Dine Hoxha, pse drejtimi është gabim 40 gradë. Ndërkohë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha mes lindjes dhe perëndimit. Tha i mençmi, tha jo, tha se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha ka thonë për Medinën, po mirë për Medinën po them unë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha për Medinën mes lindjes dhe perëndimit. Nuk tha gjoni ju muslimanët e Medinës kur të falni namazin dhe doni me gjetë kiblën, lejeni Uhudin mrapa. Kush do të ishte më sakt në përcaktimin e kiblës? Do të thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur doni ju, a keni kush ka shkuar në xhamin e pejgamberit alayhis salam? Uhudin, kur futesh në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku e ke mas shpinën direkt? Mund të thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kibla në Medinë është e kundërta e drejtimit të Uhudit. Po nuk e tha këtë. Çfarë tha? Tha mes lindjes dhe perëndimit. Kjo nuk do thotë që njeriu mos mundohet me gjet, po kjo nuk do thotë që njeriu të bëhet pavlefshëm namazin e muslimanëve, nëse nuk janë fiks, nuk e bin në kokë. Pastaj tha Ibn Taymija, Zoti më shiroft, tha sepse nëse do të ecim me këtë lloj bidati, tha, i bie që të prishim xhamiat që kanë ndërtuar shokët e pejgamberit alayhis salam. Se shokët e pejgamberit alayhis salam kanë ndërtuar xhamia në vende të ndryshme. I bie që ne ti prishim se shokët e pejgamberit kanë gabuar. E kush e thot këtë për muslimanëve? Vetëm se në një njeri që është afdall. Dhe i lodh nga jeta. E ka lodh jeta, e ka përplas jeta në një breg ku e diun se ku, edhe thot duhet me prish xhamiat e sahabëve. Nuk e di kjo pyetja se si kishte ardhur, po hajër inshallah. Si të veprojmë thot për ata njerëz që ulen në për tavolina dhe vetëm përgojojnë. Kjo ka dy përgjigje. Një përgjigje është me shaka, dhe një përgjigje është serioze. Përgjigja me shaka është këtyn është për të shkruajtur ca emra që ti do fort për njerëzve, këtë do forti. Për shembull Ahmedin, filanin, hudhra në tavolinë. Edhe ato të fillojnë të përgojnë këta emrat. Ti faktikisht në këtë rast i do të bësh sevap kujt? Këty në emrave. Këta quhen fabrikat e prodhimit të sevapeve. Këta njerëz që përgojnë njerëzit quhen fabrika prodhimi sevapesh. Pra kanë bërë vepra të mira, ndoshta falin namaz, agjërojnë, lexojnë Kur'an, bëjnë dhikr, edhe vetëm për të marrë sevapet për vete, çfarë bëjnë? U ashpërndaj njerëzve. Mashallah, këto quhen bamirës. Njerëz që japin sadaka, dhe jo sadaka kështu do si do, po më thon sadaka veprat e mira, sevapet. Se ditë e Kiametit, do të thotë Zoti, ke përgoju filanin, ipi kaq sevape. Ipi dhe këtij kaq sevape, edhe dalin këta njerëz duar bosh kur dalin përpara Zotit. Allahu na ruaj. Ndërsa përgjigjja serioze është që me këta njerëz është mirë që me i këshillu për hir të Zotit. Dhe me ju thonë, përgojimi nuk është natyrë e njeriut normal. Përgojimi nuk është natyrë e një burri të vërtet. S'është natyrë e një burri të vërtet. Mund të jetë natyrë mashkullore, po jo natyrë burrërore. A ke parti ndonjë njeri që të lavdrohet se përgojon njerëzit? Më thuaj një rast vetëm që të lavdrohet dikush që përgojon njerëzit. A njeriu më i zhvlerësuar në sytë e njerëzve është ai që merr përgojë njerëzit.
nuk ka njeri më të bezdisshëm për njerëzit normal se sa dikush që flet për njerëzit. Edhe pse ata mund ta dëgjojnë se duan të shkojnë hatrin apo mund ta dëgjojnë se ju pëlqen si muhabet. Ama mbrapa kur marron biseda, kur marron takimi, ky person është njëri më i neveritshëm tek njerëzit. Sepse njerëzit e dinë shumë mirë, ai që sot përgojon të tjerë tek ti, nesër do të përgojojë ty tek tjerët. Për këtë arsye, është mirë me i këshillu dhe me i vetë të disu këta njerëz, që të reflektojnë dhe të pendohen tek Zoti, se po ju ikin sevapet dhe po morin gjunafet e njerëzve. E treta gjë është që mos menet në këto tavolina. Unë e di shumë mirë që ndoshta ndonjëherë ndodh me ballë një situate që na vjen zor edhe rrim aty. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush rri në këto tavolina, kush ulet në këto mezhlise, është në gjuna dhe në mëkat njësoj si personi që po përgojon. Në qoftë se nuk e kundërshton ose në qoftë se nuk çohet për tavolinës. Pra unë nuk e kuptoj për shkak si mund të rishte një tavolinë ku përgojohet një që ti e do fort. Dhe ti ndoshta për këtë njeri lutesh vazhdimisht o Zot mbashko me të në xhenet, o Zot ruaj prej zjarrit të xhenemit. Dhe ti ulesh në një vend ku ky njeri merret përgojë, si mund të ulesh në një tavolinë ku përgojohet hoxha tek i cili ti ke marrë fe prej 10 vitesh. Fenë e vërtet, akiden e pastër, të ehli sunetit ti e ke marrë ky hoxh. Dhe ti qetësohet shpirti të ulesh në tavolinë ku ky përgojohet, ose çdo hoxh, nuk është kusht ai hoxha jot, çdo hoxh. Ti ai kupton sa i rrezikshëm është ky njeri i cili guxon që të merret me hoxhallarët, nuk ky i ka hap luftë Zotit direkt. Njëri që përgojon hoxhallarët i ka hap luftë Zotit. Dhe ke për ta parë se s'ka për t'ia bërë Zoti jetën, këtu në këtë botë para ahiretit. I kemi parë ne ata njerëz që kanë përgojuar hoxhallarët, që janë marrë me hoxhallarë, ku kanë përfunduar. Dhe si ja ka dhënë Zoti në këtë botë dhe si i ka flit Zoti në këtë botë. Pa ardhur ahireti akoma. Pse? Sepse goditja dhe përgojimi i hoxhallarëve do të thotë ti bish fesë dhe besimit që kanë ngrit njerëzit deri më sot. Keq, mirë, keq, njerëzit sot këtu ku kanë arrit me fenë e tyre, me besimin e tyre, me adhurimin e tyre, kanë arrit nëpërmjet këtyre hoxhallarëve. Momentin që ti godet dhe vend dyshim këta njerëz, edhe pse mund të kenë bërë gabime, edhe pse mund të kenë bërë rrëshqitje, ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur. Dhe ne gjithmonë jemi mësuar të shohim gjërat nga jashtë, ndërkohë që po të shkosh ta pyesësh do të thosh pas ka pas shumë drejt, subhanallahu. Me të vërtetë kjo lloj sjellje e hoxhës në këtë moment pas ka qenë ndim për fenë e Allahut. Se kështu pas kanë qenë rrethanat. Pra nuk ka vend që të paragjykosh. Kështu që nëse ndodhesh në tavolina të tilla, edhe nëse bëhet fjalë për besimtar të thjesht, për vëllezër musliman që ti i njeh, nuk lejohet të rish në tavolinë. Do të thosh tekstualisht, ju jeni duke bërë gjinoft më, e para, më duket vetja sikur jam ul me femra, jo me burra, dhe e treta s'do të marr gjinoft bashkë me ju. I paçi për vetë këto gjinofe, selam. Ose përndryshe ti ke rënë në të njëjtën mëkat siç kanë rënë ata. Siç ta pejgamberi sa në hadithin e njohur që tha, unë e shoh nishin e vllajt në gojët tuaja, ndërkohë që personi që kishte folë ishte njëri, kurse të tjerët vetëm kishin gjuhë. Pejgamberi sa tha, inni la ara, unë e shoh tani në moment mishin e tij në dhëmbët tuaj. Do thonë nuk është gjë e lehtë, nuk është shaka kjo punë. Po këta janë njerëz smur, këta janë njerëz me probleme shumë të mëdha. Dhe problemi më i madh i këtyre njerëzve është tek karakteri i tyre, tek personaliteti i tyre. Këta kanë probleme në karakter si njerëz, kanë probleme në personalitet si njerëz. Mos folim pastaj për problemet që mund të kenë familje, për problemet që mund të kenë nga ana kulturore, edukative etj, që të gjitha këto pastaj mblidhen dhe e gjen njeriu që i falet Zotit 5 herë në ditë dhe merret me thashëtheme, me përgojime, me përfoljen e njerëzve. Allah nuk e di, domethënë kur qëndron namazi i këtij njeriu apo feja e këtij njeriu.